Në historinë e Shqipërisë nuk ka një rast. As të katra gjyshve, as të katra katra gjyshve, as të ilirve, as pelazgve, që prezumohet që nuk e kishin diturinë tuaj në qeverisje, në shekullin e 21, që njerëzit kanë ndërtuar në lumë. Jeni unikal. Shqyr që erdhe Sali, se deri tani këta ishin, e disi ishin apo jo? Si pulat therura. Ju jeni drejtuesi seancës, por do t'ju lutesha shumë, sa herë që vjen kryeministri këtu, ka vetëm fyerje për këdo. E para këtu nuk ka kooperativ dhe nuk janë dele, se cili ka individualitetin, karakterin dhe integritetin e ti. Në qovë sa i konsideron deputetet pulat therura, po e them që është gomari më i madh në këtë salë. Nuk jemi ne që na fyen, nuk janë deputet të opozitës, jo. Dhe ju a thash, nuk fyemi ne nga loloja i oborit Trilindjes. Janë qytetarët që e vuajnë për ditë në kuriz palaçollikun e këtij kryeministri dhe kësaj qeverie.